Publiku i dënë të bashkë, dy zhbanorët e Big Brother i bëjnë blok njëri tjetrit në Instagram. Ish konkurrenti finalist i edicionit të dytë të Big Brother VIP Kosova, Bleranda po vazhdon të jetë aktiv në mediat sociale. Madje ai po tregohet i vëmendshëm edhe në menaxhimin e listës së personave që ndjek në llogarinë e tij të Instagramit. Së fundmi Bleranda i ka eliminuar disa prej vajzave bashkëprotagoniste në Big Brother VIP Kosova. Lista e personave që ai hoqi nga Instagrami përfshin Shqipën, Santianën e Vesën. Arsyet akoma nuk dihen. Megjithatë, ai vazhdon të ndjek mbi 500 persona të tjerë, përfshirë plot vajza. Gjithsesi, Bleranda dhe Shqipja kanë qenë në fokus të ndjekësve për shkak të marrëdhënies së tyre të krijuar në Big Brother VIP Kosova dhe ndjenjave mikse që s'arritën t'i definojnë kurrë për publikun. Mori shumë kohë derisa ata ndoqën njëri tjetrin në rrjetet sociale, ku më pas Shqipja dhe u shfaqën njëri nga klipet e këngës së Blerandës, por tani duket sikur raporti i tyre është kryer.